Ernejt Shyti, 24 vjeçari që ka pranuar të jetë ekzekutori I biznesmenit Behar Sofia, u shfaq kokulur në përballjen e tij të parë me gjykatën. Për asnjë moment, Iriu nuk hoqi vështrimin nga duart me të cilat shkrepi pistoletën drejtuar Sofias para ditën e 25 shkurtit. Me kërkesë të prokurorit Bledar Maksuti, Shyti dhe tre të bashkarrestuarit me të, Skënder Vathi, Leonard Gjigja dhe Giuliano Visha, u lanë në masën e sigurisë arrest në burg. Ata po hetohen për vrasje me paramendim në bashkëpunim dhe armëmbajtje pa leje. Gjatë seancës së zhvilluar me dyert mbyllura, I dyshuari Ernejt Shyti nuk ka dhënë shpjegime. Sipas burimeve pranë gjykatës, Shyti është shprehur se nuk kishte gjë për të thënë në këtë seancë, por do të fliste në një moment tjetër. Fjalë pak janë treguar edhe tre të arrestuarit e tjerë, Vathi, Gjigja e Visha, por secili prej tyre ka mohuar akuzën dhe përfshirje në krim. Më herët, prokurori I paraqiti gjykatës prova të mjaftueshme për ta bindur për të kundërtën. Sipas prokurorisë, të dyshuarit u identifikuan pas gjetjes së rrobave të autorit të krimit, të hedhura në një shkurrë te kodrat e liçenit artificial. Në të u përftua ADN e Ernejt Shytit, por u gjetë edhe telefoni I tij, ku kishin bërritur dy SMS-t që e lajmëronin për lëvizjet e Sofias pak çaste para ngjarjes. Sipas prokurorisë, pas krimit, Shyti ka ecur duke çaluar për të krijuar një profil të rrem që do të ngatërronte hetuesit, por truku I tij është kuptuar prej tyre. Pasi u prangos në malin e zi dhe u sol në Shqipëri, 24 vjeçari Shyti pranoi krimin dhe si ishin premtuar gati 50.000 euro për të, si edhe dha detaje të organizimit të vrasjes.